Përshëndetje të gjithave, mirë se erdhët në një live tjetër këtë javë, ku sot do të flasim për disa nga mësimet e mia të javës që doja të ndaja me ju të gjithë njëkohësisht, dhe do të flasim në fund se si të pozicionojmë veten për një punë më të mirë këtu në Amerikë. Ju e dini tashmë që unë e përdor këtë platformë ose live-in çdo javë për të diskutuar ndoshta gjëra që unë mësoj gjatë javës, duke folur më shumë me ju në ndodhit e javës, dhe besoj që është një mënyrë shumë e mirë për të diskutuar ndoshta disa fenomene ose tema që unë besoj që ndoshta na pengojnë në hecjen përpara të gjithave ne, grave shqiptare, zonjave shqiptare, në mënyrë që ne të zhvillohemi, sepse qëllimi i këtij grupi, si që e dini tashmë, është që ne të zhvillohemi personalisht dhe profesionalisht. Kështu që besoj që duke superuar disa nga ndoshta mentalitetet ose gjërat që ne na pengojnë, ne do mundemi që të ecim përpara më shpejt dhe më të bashkuara. Do të filloja bisedën në fillim me duke i falendëruar shumë nga juve. Unë këtë javë kisha rihapjen e zyrës mbas COVID-19 dhe doja të falendëroja shumë nga juve që erdhët dhe gjetën kohën tuaj që të më mbështesni. E vlerësoj shumë të këtë veprim që shumë nga ju ndërmorët. Shumë nga ju kishin ardhur dhe larg dhe vërtet ju falenderoj dhe vlerësoj këtë veprim që ju treguat mbështetje gjatë nismës time dhe misionit tim. Duke zhvilluar disa biseda kam vënë në re ndoshta që ne kemi pak punë më shumë të bëjmë me njëra tjetrën, kur neve kemi pikpamje të ndryshme në tema të ndryshme. Mendoj që duhet të menaxhojmë ndoshta pak më mirë bisedat në mënyrë që neve të rritemi njëkohësisht dhe të mundohemi që të kuptojmë personin tjetër më mirë, sepse në këtë mënyrë ne nxjerrim mësime edhe për vete dhe zhvillohemi. Një nga gjërat që ndoshta mund të ndihmoj është që të mendojmë përpara se të themi diçka. Zakonisht diçka që unë e praktikoj shpesh është mendohem kjo do të ndihmoj situatën apo nuk do ta ndihmoj situatën ose personin në fjalë. Në qoftë se përgjigjja zakonisht është jo, unë rezervohem dhe nuk e them atë gjë që kam në mend që të them. E gjej një mënyrë tjetër për t'ia thënë personit. Mendoj që diçka tjetër që mund të ndihmoj është të flasim ndoshta me mirësjellje dhe ta shikojmë personin tjetër si ndoshta një shoqe e mirë që neve kemi besim dhe e dëgjojmë me kujdes dhe mundohemi gjithmonë që t'i japim sugjerimet tona në mënyrë për të mirën e një personi tjetër. Po unë besoj që kjo besueshmëri duhet fituar. Nuk është diçka që ne mund ta bëjmë për një herë. Domethënë duhet të lidhem me personin, duhet ta kuptojmë se nga vjen. Pastaj neve të kemi mundësi të pozicionojmë veten tonë që ne të japim këshilla këtij personi, në qoftë se gjithmonë në mënyrë konstruktive që ai person ta marrë dhe të rritet personalisht nga kjo gjë. Diçka tjetër që mund të ndihmoj është çdo gjë ktheheni nga vetja. Në qoftë se ju mendoni për të thënë diçka, ktheheni nga vetja juaj dhe mendoni a është kjo diçka që mua do të më pëlqente. Në qoftë se është diçka që juve nuk do t'i pëlqente, ndoshta ka shumë mundësi që mund mos jetë diçka e mirë dhe për dikë tjetër. Unë mendoj që një grua e fortë rregullon kurorën e një gruaje tjetër. Ka pas shumë raste gjatë kësaj jave ku unë jam mrekulluar dhe jam kënaqur me mënyrën se si disa nga ju jeni komportuar gjatë ndoshta disa sugjerimeve të vogla, që në fakt duken të vogla, po janë shumë të mëdha, duke më thënë mua privatisht, duke më korrigjuar në disa gjëra që në mënyrë që unë t'i merja këto dhe të përmirësohesha rrugës. Unë këtë e vlerësoj shumë dhe mendoj dhe në komentet në Facebook ose në grup që ne jemi tani. Duhet kemi kujdes me komentet kritike ose komentet që nuk ndihmojnë një person tjetër. Sepse në qoftë se ne e vëmë atë koment,
duhet ta gjithmonë të mendojmë 2 herë a do ta ndihmoj personin apo jo. Sepse atëherë çfarë është vlera e komentit? Mendoj që diçka që ne mund të bëjmë është privatisht mund të dërgojmë mesazh njëra tjetrës. Unë kam pas një 2 raste këtë javë, sepse jam munduar të rregulloj dhe emrin e grupit dhe në fakt do flisja pak për këtë për Shqipen. Dhe u mrekullova shumë kur kam bërë gabim me por u mrekullova kur shumë nga ju më dërgohat mesazh dhe nuk zodhët që do me thënë ta vini këtë koment në wall ku mund ta shikojnë shumë njerëz të tjerë. Kjo mendoj unë është diçka që unë e marr si respekt dhe mbështetje e madhe dhe normalisht unë jam shumë e hapur për të korrigjuar, sepse asnjë nuk është perfekt, të gjithë kemi defektet tona, prandaj jemi human. Por unë po mundohem sidomos në këtë grup që të krijojmë këtë atmosferë dhe këtë ambient ku ne ndjehemi të gjitha të sigurta, ndjehemi të mbështetura dhe e menaxhojmë shumë mirë ndoshta kritikat ose gjërat që ne duhet të rregullojmë, duke ndoshta përdorur edhe mënyrën private, duke folur me njëra tjetrën. Dhe unë e vlerësoj shumë këtë dhe ndoshta kjo është një ide tjetër që mund të ndihmojë në këtë pjesë. Mendoj si femra shqiptare, unë këtë e kam tashmë vërtetuar që kemi shumë IQ, jemi shumë inteligjente, kemi shumë si thon këtu intellectual, do me thënë inteligjencë intelektuale, por mendoj që kemi shumë mundësi për të rritur tek inteligjenca emocionale, do me thënë emotional IQ. Sepse në mënyrë që ne të komportojmë njëra tjetrën dhe të krijojmë këtë komunitetin e fortë të grave shqiptare, ne duhet të zhvillojmë inteligjencën tonë emocionale. Sepse vetëm kjo na ndihmon në lidhjet me njëra tjetrën në mënyrë që ne të ndërtojmë bashkë diçka të bukur që mund të shërbejë secilës prej nesh. Flasim shqip në grup, kam pas shumë komente për të folur shqip në grup dhe unë në fakt do ta sfidoj veten time, unë do flas vetëm shqip në grup sepse më ndihmon dhe mua personalisht që të mësoj shqipen dhe më mirë. Dhe dua që të inkurajoj shumë nga ju ta bëjmë këtë gjë, sepse unë jam shumë dakord që shqipja është një gjuhë që na bashkon të tërave, kudo që jemi në botë, se tashmë në grup kemi zonja dhe gra nga dhe Europa dhe Shqipëria, jo vetëm nga Amerika. Kështu që besoj që jam shumë dakord që gjuha jonë na bashkon të gjithave. Unë do sfidoj veten, por ju kërkoj shumë nga juve, sidomos mësueseve të gjuhës që normalisht e keni në profesion, edhe unë e kuptoj shumë mirë këtë pjesë, që në qoftë se ne bëjmë gabime, në vend që të kritikojmë, ndoshta mund të ofroni sugjerimet e juaja dhe shumë nga ju e kanë bërë dhe mua më vjen mirë për këtë gjë. Sepse siç thash shumë nga ne kanë komplekse, ndoshta nga që siç ndoshta janë komplekset kur vjen këtu në Amerikë dhe nuk e di shumë mirë gjuhën amerikane ose angleze, edhe ne kemi komplekse që kemi vite këtu sepse kemi kohë që se kemi praktikuar ndoshta gjuhën aq shumë sa duhet dhe mendimet na vinë në fillim në anglisht. Kështu që dua që t'ju kërkoj të gjithave juve që na korrigjoni, sepse është shumë mirë që na korrigjoni, si me emrin e grupit që unë kam vënë një dhe më pas e kapa që nuk shkruhet kështu, por siç thash është një model shumë i mirë që neve të sugjerojmë njëra tjetrën dhe të përmirësojmë gjuhën shqipe. Unë do ta marr këtë si sfidë, po ju kërkoj thirrje shumë nga ju që në vend që të kritikojmë, të sugjerojmë dhe të mbështesim njëra tjetrën duke u përmirësuar dhe në gjuhën shqipe. Doja të flisja pak tani, do ta ndryshoj pak temën. Unë nuk i shoh komentet e juaja në këtë live, doja vetëm që të ndaja me ju disa informacion dhe ndoshta javën tjetër do bëjmë bashkë bisedim, sepse janë disa tema të mbledhura bashkë dhe doja që t'ua thoja, sepse nuk dua t'i harroj. Dhe diçka tjetër është për ju që sa keni ardhur në Amerikë, kam shumë domethënë njoh shumë nga ju tani që sa keni ardhur në Amerikë dhe doja t'ju jepja një përshkrim ndoshta të zhvillimit emocional që ju ndoshta po përjetoni, sidomos ju që sa keni ardhur, domethënë sa keni zbrazur valiçën, po komportoheni dhe po mundoheni që të adoptoheni pak nga pak në një vend të ri.
vëre shumë fazat e emocioneve që do kaloni dhe doja të jepja ndoshta një shpjegim këtyre sepse është shumë e shpjegueshme që kur ndryshojmë një ambient të ri dhe bëjmë një ndryshim kaq të madh si lëvizja në një vend të ri, është shumë normale që ne të shkojmë në curve emocionesh, si i thon këtu, emotional curve, që ne të shkojmë nga shoku, faza parë është shok, kur ti e merr vesh që ndoshta të ka dalë llotaria dhe do vish në Amerikë. Faza parë është shok dhe kjo normalisht këto faza secili kalon në mënyrë të vet dhe në kohën e vet. Po doja vetëm të jepja shpjegim ndoshta emocioneve mbrapa kësaj, se kam shumë nga ju që po ju flas edhe po ju shpjegoj që kjo gjë që ju po ndjeni është shumë normale, se shumë nga ju nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh. Dhe shumë herë po mendojnë ndoshta të ktheheni përsëri, që nuk duhet të jetë kështu, sepse ju keni ardhur për një mënyrë dhe normalisht vështirësitë e fillimit do jenë gjithmonë, por ndoshta kur e dini se çfarë të prisni, ndoshta e bën pak më mirë situatën, sepse këtë e kalojmë të gjithë. Është faza e parë shok, faza e dytë është frika, frika bëhet reale, o bobo, kjo do ndodhi, janë të gjitha mendimet ankthet, të gjitha pasiguritë, vendi i ri, fillojnë të gjitha mendimet në kokë, dhe kjo është pjesa, që shumë njerëz ndjen shumë keq. Dhe pastaj kjo pjesë normalisht kur të ndjeni këtë pjesë që shumë nga ju ndoshta janë tani, është mirë të gjeni një mbështetje, një dikush tjetër, një person tjetër që ka kaluar dhe një person tjetër që mund të mbështesi ndoshta vetëm ose duke ju dëgjuar, që ju ta kaloni këtë pjesë, sepse të gjithë këto fazat janë të kalueshme dhe janë të parashikueshme. Pastaj është faza tjetër e eksplorimi, kur e kalon këtë frikën, truri bën paqe me këtë që me realitetin e ri dhe ti fillon eksploron. Pastaj fillon sikur qetësohesh pak më shumë dhe fillon pastaj të shikosh ambientin, të shikosh vendin, të shikosh çfarë mundësish mund të ketë, kush janë njerëzit, kush është kultura. Fillon faza e eksplorimit. Pastaj faza tjetër është rindërtimi. Shumë nga ju që kam folur këtë javë dhe kam dëgjuar nga Mirela Sula në fakt dhe më bëri shumë përshtypje mënyra se si ajo e shpjegoi këtë dhe u mundova ta ndaj me ju dhe në komente, është rindërtimi një jetë të re në një vend të ri. Shumë nga ju keni ndërtuar jetën në Shqipëri, por për një arsye ose një tjetër, Zoti ka pas një plan tjetër dhe juve jeni këtu sot. Dhe kjo faza fundit është rindërtimi, ju do e kaloni të gjithë të faza dhe do filloni të rindërtoni një jetë të re në një vend të ri, me njerëz të ri. Këto janë 4 fazat që të gjithë do i kaloni dhe doja t'ju shpjegoja që kjo është shumë normale që të kalohet. Kështu që mos t'ju friksoj asnjëri mos lini t'ju thotë që vendi është i vështirë, do vuani këtu, se kam dëgjuar shumë gjëra nga këto. Çdo njeri mundohet që të diskurajoj, nuk e di pse, nga vjen, mos dëgjoni asnjë person. Amerika ka mundësi, duhet vetëm të dini njerëzit e dur, të kryeni lidhjet e dura, dhe shqyr sot kemi mundësi të tjera, me teknologjinë ka zhvilluar mundësi të tjera dhe ky grup që un kam hapur është një mënyrë shumë e mirë që të hapim lidhjet, të njohim njerëz të ri, të ndërtojmë networkun ton me gra që me të vërtet kanë arritur diçka dhe mund t'ju ndihmojnë dhe japin dorën mbrapsht dhe ndihmojnë shumë nga ju që ndoshta janë disa hapa më pas se çata janë. Dhe kjo është ambienti që ne duhet të krijojmë dhe kjo do të gjetë këtu, kështu që mos e diskurajoni, hiqani veten si mundësi kthimin, ju keni ardhur këtu për një arsye dhe tani do rindërtoni një jetë të re këtu. Kam duke zhvilluar një bisedë, në fakt një intervistë, më erdhi një koncept që u mendova që ishte shumë i rëndësishëm, edhe më erdhi kështu duke folur, nuk e kisha menduar përpara dhe thash ta ndaj me ju. Në fillim kur vjen në Amerikë, u mendoj që gjëja e parë që shumë nga ne ndoshta e kanë tendencën të bëjnë është që të rrim me komunitetin ton, me shqiptar, sepse aty ndjejmë më rahat, ndjehemi më familjar, flasim gjuhën, por kjo në fakt ndoshta mund ta bëjë të ndjehemi mirë në fillim, sepse na duhet një support, sepse normalisht jemi në një vend të ri.
Por në qoftë se ngecemi këtu dhe rrim vetëm në komunitetin ton, kjo mund t'ju mbajë mbrapa për të ardhmen tuaj. E kam zhvilluar këtë kështu, domethënë në fillim kur vjen në Amerikë duhet të dalim nga komuniteti jon, të eksplorojmë komunitete të tjera, të eksplorojmë mundësi të tjera me njerëz të tjerë, të gjejmë punë në vende të tjera dhe të kuptojmë më mirë kulturat e tjera. Sepse kjo në fakt jo vetëm na zhvillon në mënyrë me anglishten, na zhvillon të mësojmë vendin, na zhvillojmë të kuptojmë se çfarë vendi po jetojmë, ku cilat janë mundësitë, cilat janë njerëzit që jetojnë këtu, por na ndihmon edhe që të zhvillohemi profesionalisht në mënyrë që ne pastaj të hapim vëmendjen tonë, të dalim nga komuniteti jonë, sepse komuniteti pak a shumë ka të njëjtat mendime, ka të njëjtat bariera, ka të njëjtat mentalitete, kështu që kur dalim dhe mësojmë nga kultura të tjera, neve mësojmë shumë më shumë se si funksionon vendi këtu. Dhe në fakt të hapim lidhjet me njerëz shumë të tjerë në kultura të tjera, që neve pastaj në mënyrë që të na ndihmojë për të zhvilluar veten tonë. Dhe në fakt kështu e kam nxjerrur këtë konkluzionin dhe besoj që është accurate ose është i drejtë, nuk e di çfarë ju mendoni, mund të lini komente për këtë gjë. Dhe pastaj në mënyrë që ju duhet të dilni, të ndërtoni veten, të kapni mundësi të rriteni pak nga pak në jetën profesionale, të integroni në një vend të ri dhe pastaj mbas disa vitesh ju të vini përsëri në komunitet, të ktheheni dhe të kontriboni ato që keni mësuar në komunitetin ton, në fakt siç është rasti që po më ndodh mua. Nga që vitet kam bërë të vetëm, unë kam qenë e vogël, jam rritur, jam komportuar në këtë lloj ambienti dhe komuniteti dhe kulture pune dhe kulture vendi dhe tani besoj që kam çfarë të jap për t'ju sjell juve ose për të futur përsëri në komunitet. Domethënë është kjo rruga, domethënë nganjëherë duhet dalim nga komuniteti që të ndërtohemi në mënyrë që të futemi përsëri në komunitet. Dhe nuk mund të jetë besoj nga ana tjetër. Çfarë tjetër? Okej, kaq kisha për këtë pjesë. Tani doja të flisja pak se si të pozicionojmë veten në ndoshta pozicionet që ne duam të arrisim për një punë ndoshta më të mirë, që për një punë profesionale, për të ndërtuar një lloj karriere dhe doja që të shpjegoja pak një përkufizim, ndoshta që mund t'ju ndihmoj se çfarë është puna dhe çfarë është karriera, se shumë e konfuzojmë. Çfarë do thotë të bësh karrierë, çfarë do thotë të kesh një punë normale. Një punë të thjeshtë. Unë mendoj që puna është diçka që ti bën në mënyrë robotike. Domethënë ti bën diçka, nuk është që rritet shumë, kompania që ti je nuk të investon shumë dhe zakonisht janë këto punët e fillimit, ndoshta minimum wage që quhet këtu, punë për dyqane që normalisht zhvillojnë në anë të tjera, çdo punë ka vlerën e vet, mendoj unë, edhe kjo është etika punës që ti ndërton, dhe çdo gjë ka rëndësi dhe të ndërton ty në mënyrë tjetër, por mendoj që një karrierë ose një punë që ti e bën që është më profesionale, është më shumë në fushën që ti do, dhe është më shumë në pozicionin që ti je më i kënaqur në bazë të pasioneve tua ndoshta dhe mundësive aftësive që ti ke ndërtuar gjatë rrugës dhe edhe nga talentet e tua natyrale, domethënë disa gjëra, aftësitë tua që vijnë natyralisht. Dhe mendoj karriera me punën këtu e ka ndryshimin. Domethënë karriera të mëson, investon tek ty, të mëson shumë aftësi që ti pastaj mund t'i përdorësh për veten tënde ose të shkosh në kompani tjetër ose të rritesh në detyrë. Domethënë kjo mund të jetë pak ndryshimi. Dhe doja të ndaja këtë me jo. Këtu në Amerikë, siç thash, duhet të identifikojmë se cilin pozicion ne duam të arrijmë në punë. Shumë nga ju që keni bërë shumë shkolla në Shqipëri dhe keni pasur shumë eksperjenca në Shqipëri, ndoshta avokate ose mësuese, keni në qoftë se kërkoni një pozicion këtu me shkollimin që është konvertuar diploma juaj, ndoshta le të themi bachelor është më të shumtën diploma që ekuvalohet këtu, edhe sikur të keni bërë master në Shqipëri. Kur merrni një bachelor këtu, juve pastaj identifikoni këtë pozicionin që ju merrni dhe shumë herë këtu nga eksperiencat që ju keni dilni të mbi kualifikuar. Dhe kjo është një problem tjetër, sepse nuk mund të merrni punë në atë fushë avash avash në qoftë se juve nuk rregulloni rezumen që ta tailor ose që ta
të flisni gjuhën atij pozicioni që ju kërkoni. Do me thënë, prandaj sugjerimi im në shumë të në rasteve është që të rregullohet rezumea për atë pozicionin, ndoshta entry level, gjithmonë me pozicionet më të ulta, që pastaj ju të keni mundësi që të paktën jeni në fushën tuaj dhe të zhvilloheni dhe ju avash të ngjisni shkallët në këtë fushë. So duhet qartësuar pozicioni, kjo është shumë e rëndësishme, dhe fillimi i rezumes, dhe fillimi i cover letter, çdo gjë nis nga cili pozicion ti kërkon. Në objektiven e rezumes duhet gjithmonë të dim se çfarë pozicioni, nëse dini dhe fushën është dhe më mirë, sepse sa më shumë specifike do jetë, aq më shumë ju pozicionon ju për të marrë oferta për intervistë në atë lloj pune. Do me thënë këtu është sa më shumë specifike, do me thënë të dim çfarë kërkojmë, sepse kur nuk e dim se çfarë kërkojmë dhe kërkojmë gjithandej, nuk marrim asnjë gjë. Kështu që duhet të qartësojmë se cilin pozicion ju mund të keni. Kam një sugjerim, shumë nga ju ndoshta nuk i dini se si përkojnë eksperiencat e Shqipërisë në Amerikë. Do me thënë, ju keni bërë mësuesin, po e marrë si shembull, sepse po flasim shumë kohët e fundit për këtë, po ka shumë shembuj tjerë. Do me thënë, jeni në fushën e mësuesit dhe shumë juve nuk dini si ta komportoni këtë këtu në Amerikë, do me thënë se kush pozicioni më i kapshëm kur ti ke atë eksperiencë atje. Dhe do ju sugjeroja diçka, nëse futeni në Google, unë po krijoj në fakt një guide që të ndihmoj ju me këtë pjesë dhe dua të vë pozicionet më të hapura ose më common, si thon këtu. Dhe duhet të Google-i fushën një herë, Google-i fushën që ju jeni, pastaj pozicionet që ka ajo fushë, dhe pastaj përshkrimet e punëve, do me thënë ca nga më të, do me thënë më kamen, jo çdo përshkrim, se këtu ka pozicione pa fund, por normalisht ka 3-4 pozicione që janë më të hapura dhe këtu në atë fushë të caktuar. Dhe mund ta Google-ni këtë dhe mund të lexoni përshkrimet e punëve. Kjo do t'ju bëjë shumë mirë, sepse nga kjo ju mund të merri dhe gjuhën që ju mund të përdorni në rezumen tuaj. Dhe pastaj të kuptoni dhe më mirë se cilat janë kërkesat e kësaj fushë edhe cilat janë pozicionet që ju mund të kapni. Kështu që ky është një sugjerim, unë si thash po ndërtoj një guide për të gjithë ju për këtë gjë, që besoj do ju ndihmoj. Por mund të përdorim Google shumë mirë dhe të qartësohemi se cilat janë këto pozicione. Një gjë dhe harova, kur të shikoni përshkrimin e punëve, mund të shikoni dhe kërkesat, çfarë shkollimi kërkojnë, a e keni apo jo, duhet e evaluar diploma apo jo, ka ndonjë kurs që ju mund të merrni ndoshta. Jo gjithmonë duhet i futemi shkollës përsëri, mund të jetë ju mund të jeni pozicionuar shumë mirë me eksperiencën që keni në atë fushë që jeni dhe nuk ka nevojë ndoshta për një shkollim tjetër, duhet vetëm që të ndërtohet rezumea në mënyrë profesionale, në mënyrë që ju të poziciononi eksperiencën që keni për të arritur një pozicion më të mirë. Kështu që kështu funksionon kjo pjesë. Një ushtrim tjetër është kur ju dëgjoni dhe lexoni dhe dini shumë qartë se cilat janë rolet që ju doni të aplikoni ose fushat që doni të shkoni, është një ide e mirë që të merrni një inventar të aftësive që ju keni dhe aftësive që ju duhet të merrni. Shumë nga këto informacione do jetë, siç thash, në Google, nëse ti shkon tek pozicioni i caktuar dhe lexon job description, përshkrimin e punës, të jep shumë informacion se cilat janë aftësitë që ata kërkojnë. Thot skills needed. Kështu që kjo është një mënyrë e mirë për të bërë një inventar. Okej, unë i kam këto aftësi, këtë aftësi nuk e kam, ku mund ta gjej? Dhe pastaj ke një drejtim më të qartë se çfarë të duhet. Këtë i thash në pozicionin duhet kjo që shpjegova ju jep shumë informacion edhe për përshkrimin e punëve në rezume. Një diçka tjetër që do ju leja në këtë video është të krijoj një që i thon këtu elevator pitch ose një formë shumë e shkurtër, 30 deri në 60 sekonda, e disa fjalive që ju përshkruajnë juve dhe punën që ju bëni dhe çfarë pune kërkoni. Do me thënë, ushtrimi duhet jetë, në qoftë se keni një moment, mund të përgjigjeni pyetjeve kush jam unë,
për çfarë jam e apasionuar, çfarë më bën ndryshe dhe çfarë problemi unë zgjidh për një kompani të caktuar ose për një biznes ose për një klient të caktuar nëse keni biznesin tuaj. Kjo është e aplikueshme për të dy anët. Kjo elevator pitch këtu në Amerikë thuhet që është ai fjalimi i shkurtër që flitet, do me thënë që ju keni kohë tash përshkruani veten dhe dikush tjetër, kur jeni në elevator, kur jeni në ascensor me dikë tjetër dhe aq kohë keni, në 1 minutë, dhe le të themi që ai personi do ju pyesë se çfarë bëni dhe ju duhet ta keni përgjigjen gati. Kjo është shumë e vlefshme edhe kur i shkoni në intervista ose kur shkoni në evente network, që gjëja e parë është njerëzit pyesin, "Hey, what do you do?" Domethënë prezanton veten, çfarë bën? Edhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për të shpërshkruar veten tuaj. Nuk i shoh komentet, kaq kisha për ju sot. Faleminderit për vëmendjen dhe do flasim dhe do shihemi në një intervistë në fakt javën tjetër. E di që i prisni intervistat, i keni për zemër sepse e di që japin shumë informacion. Shihemi javën tjetër, mirëpafshim.